nuk jam shumë konkret në ajo që ëndrat më kam mësuar ti bëj konkrete është Sabina, sepse ajo shikon mënyrën se si projektet që ne kemi në mendje mund të realizohen. Dhe gjithmonë më habit me mënyrën e përzgjedhjes së projekteve, filozofisë si duhet përçojnë, mundësive për të gjetur financime dhe për të bërë që këto projekte të bëhen konkrete. Aktualisht ne kemi mbaruar filmin tim të fundit edhe në postproduksion, është i gatshëm për të shfaqur. Kur shfaqet? Po presim një festival të kategorisë sa, që më pas të bëjmë, po themi, premierën e madhe. Për çfarë filmi bëhet fjalë? Bëhet një fjalë për një film të gjatë që ka në qendër trajtimin e marrëdhënieve të prindërve me fëmijët adoleshentë, se si gabimet e prindërve mund të reflektohen tek fëmijët dhe gjithë ajo që ti ke ndërtuar në jetë në një moment caktuar mund vihet në pikpyetje si rezultat i edukatës jo dur që i ke përcjell fëmijëve tu. Kjo është pak a shumë në terma të përgjithshëm. Pa ka përfunduar gjithçka. Ka përfunduar gjithçka. Kemi është një film që është që quhet Pik Ujë, që është bashkëprodhuar me Kosovën, Italinë, Rumaninë dhe Maqedoninë. Aktore kryesore kush janë? Everiut është një aktore nga Kosova që quhet Gresa Pallaska. Është Arben Baraktaraj, Adem Karaga, që është nga Maqedonia, një nga aktorët më të mirë shqiptar të Maqedonisë. Është një djalë shqiptar që jeton në Rumani që quhet Paolo Janku, është i vogël, është 16 vjeç. Është Klodiana Keco, pra janë një kast aktorësh shqiptar. E kemi përfunduar filmin, jemi në kontakte me shitës ndërkombëtar dhe distributor lokal ndërkombëtar. Mendojmë që ta shfaqim në disa vende në kinema, po bëjmë një strategji për këtë mënyrë të shpërndarje të filmit. Mund të jetë brenda këtij viti? Po, po, pa tjetër që duhet ndodhi brenda këtij viti. Më pas kemi tre projekte tjera të tre regjizorëve të reja që janë në zhvillim. Po përgatisim një projekt për Creative Europe, që ka disa sesione të zhvillimit të filmave për zhvillim. Dhe ne na merr një kohë të caktuar përgatitja e projekteve, sepse kur vjen fjala që duhet të marrësh financime nga Europa, projektet duhet të jenë shumë të detajuar dhe të mirë bërë. E fundit që ty